Një aksident tragjik është shënuar në orët e para të ditës së sotme. Dy persona kanë mbetur viktimë nga një përplasje fatale në kryqëzimin e Kallmetit. Rreth orës së 5, automjeti tip Fiat ka goditur nga pas rimorkion e një zetori. Sipas së drejtuesi i makinës, shtetasi me inicialet PM 56 vjeç, banues në talet të Lezhës dhe pasageri me inicialet MG 54 vjeç kanë humbur jetën në pyetje për ngjarjen në shmar drejtuesi i mjetit bujqësor me inicialet AT banues në Gjocaj. Po ashtu, ai është dërguar në spital ku i është dhënë ndihma e parë si pasojë e plagëve që mori nga përplasja. Në vend ngjarje kanë bëritur edhe forcat e policisë, të cilët kanë mbledhur provat materiale për të zbuluar shkaqet e ngjarjes së rëndë. Duket se përplasja ka qenë e fortë, ndërsa duket se fundi i karrelit të zëtorit ka thyer xhamin e makinës duke u futur edhe në të. Ndërka qmeti bujtësor nga goditja dhe forca e devijuar nga rruga ka përfunduar në kanal. Vetëm të premte në shënuan 8 viktima nga aksidentet në rrugë, dërsa përgjatë 10 ditëve, me djetra persona kanë betur të plegosur.